pikërisht në rrugën me kaldrëm që i çon vizitorët brenda atij qesë Melanit. Qiparisat e gjatë që shekullojnë në kodrën e Melanit, por na nxisin dëshirën të shkojmë sa më shpejt në këtë vend. E jani pas meje. Ecim përmes një shtegu, mes dy radhve, me selvi të vjetra. Na duket, sikur pak nga pak, kemi haruar nga vim, edhe atë rëmujën e qyteteve tona, edhe rrugët e zhurmshme, edhe debatet e ashpra të politikës, edhe hallet e përditshme. Jemi vetëm ne dhe një vend i Perëndis, askush tjetër, nëse nuk llogarisim zoj që cicërin, hareshëm, papushim. Për disa kohë vazhdojmë të vërtitemi rreth të qesë, njësoj si kur të duam të jashtojmë vetes momentet që nuk duam të mbarojmë. Një çezme vjetër, selvi pa fund, që lartësojmë pigull drejt qiellit, fshatrat e dropullit që shndrisin në diellin e dimrit, të gjitha këto na bëjnë që për një moment t'i harojmë fjalën. Në këtë botë ku ndodhemi, nuk është se hyn dhe aq në punë fjalët. Sa po shikojmë, Melani ka diçka më shumë, që nuk mundemi dot të shpjegojmë, por sigurisht, ai është një muze gjallë në qiell të hapur. Pas tërë këtyre pamjeve madhështore, ndjen atë energji për të cilët njerëzit vinë këtu e qetësojnë shpirtin duke ju lutur krijuesit. Do t'ju jap një informacion me që jemi këtu në teqen e Melanit e do vizitojmë një tyrbe, si duhet veproj një besimtar bektashi kur shkon viziton një vënd të shend ose një tyrbe, si që në dorë kam një qiri të cilin e kam me vete dhe do të ndes për mbarësi. Ndërko, Dervish Xhejdi do më shpegoj se si veprohet kur shkohet në një tyrbe. Është në momentin që afrohet e tyrbja, puthen anë e djathët, e murit, anë e majt, edhe praku. A edhe praku, pas taj fute brënda. Pra, puthet në fillim ana e djathë, e majtë, edhe praku. Do me thënë ulesh edhe e puth? Po, e puth një herë, tre herë, si është me dëshiraj. Po. Kur fute brënda pas taj, në fillim puth në fund nga ana e djathë, këte, e me zarit, e sëndukas do me thënë. Pas taj edhe nga ana e djathë, e puth për sëri më lartë, bën pas, edhe nga ana e majtë, një të njërë njërë këtu në fund e njërë në krye. Pastaj në qoftë se do të thuash një lutje për veten tënde, për shitorin që do të jetë brenda, e thua këtu brenda dhe përsëri pastaj ndel mbrapa. Po. Dhe bën të njëjtin ritual kur del puth anët e dyrve dhe prakun përsëri. Po. Gjithmonë të djathtë. Të djathtën të majtë prakun. Po. T'ju bëj një pyetje. Pse besimtarët e besimit Bektashi vizitojnë një tyrbe dhe lutem para një vari të një personi që ata e quajnë se i ka shërbyer teqes dhe është ka marrë shenjtëri, le të themi. Zakonisht duhet të keni parë që kur vjen në teqe i puthet dora klerikut. Nuk i puthet as për arsyen sepse ai mund të quhet zot ose mund të jetë i shenjtë ose diçka e tillë. Është ideja që aty i puthet në radhë pas se ka robën e Haxhi Bektashit të veshur dhe për sakrificën që bën sepse ai mbyll jetën nga të gjitha qejfet, rrin në një vend si një murg. Dhe çdo gjë që bën e bën për sajnë e Zotit dhe i lutet vetëm atij. Dhe në momentin që ai bëhet njësh me Zotin, çdo gjë e bën vetëm për atë, ja fal të gjitha atij, shpirt, trup të gjitha, ai atëherë ka dashurinë e Zotit dhe lutja e tij është shumë më para se nga neve. Dhe ajo është ideja, sepse këta njerëz mund të ikin me trup, por shpirti i tyre nuk vdes kurrë. Është një njerëz i shenjtë nuk humbet kurrë, domethënë që dhe ai ka është një ndërmjetës kundrejt ty apo te Zoti, sepse lutja e tij nuk krahasohet me tonën. Është shumë më lart nga neve në anë të gradë shpirtit. Patjetër, patjetër. Ai nuk ka kufi për atë që bën. Dhe të nderuar teleshikues, përderisa besimi i çdo njërit nga ne është shumë personal, unë do ta bëj këtë ritual edhe do ngelet personale vetëm për mua. Kështu që këtu do të mbyllim kamerat. Po kur u ndërtua teqja e Melanit? Ndërtimet e tanishme të teqes janë ndërtuar mbi një ngrehin bektashiane të mëparshme. U ndërtua në vitin 1800 nga baba Aliu i Gjirokastrës, vari të cilit ndodhet në tyrben përballë ndërtesës kryesore të teqes. Por vallë teqeja e dikurshme, ku i ka rënjët e saj?
Teqeja e dikurshme ishte përgjatë anës lindore të Luginës, që ka qenë rruga kryesore drejt veriut. Baroni angles Cam Hobhouse kaloi këndej në vitin 1809 me mikun e tij Lord Byronin gjatë udhëtimeve të tyre nga Preveza për të vizituar Alipash Tepelenën në Tepelen. Kjo rrugë e humbi rëndësinë kur Alipasha ndërtoi një varg urash dhe rrugësh me kaldrëm përmes pjesës së ulët të Luginës. E vendosur nën këmbët e malit Bureto, ajo ofron një peizazh të mrekullueshëm, ashtu si edhe vetë arkitektura e saj. Madje edhe qiparisat që rrethojnë janë mbjellë në mënyrë të tillë që nëse shihen nga lart, mund të lexosh fjalën e Zotit. Gjurmët e qytetit të lashtë, mure rrethues e mjaft objekte të tjera që mendohet se i përkasin qytetit të lashtë i lirë të shekullit të 4 para Krishtit janë të paidentifikuar ende. Ato shtrihen në një sipërfaqe për 34 hektarësh. Babai i Teqes, Baba Myrtezaj, tregon se ai është një projekt i ardhur 600 vjet përpara nga Izmiri dhe u ndërtua nga vet Baba Aliu në vitin 1827. Thuhet se ajo është vendosur mbi pjesën e akropolit të vjetër të qytetit të lashtë Ilir. Në të njëjtin territor mendohet se gjatë periudhës historike të Bizantit ka ekzistuar një manastir i krishterë. Nga shkatrimi i sistemit monis, nuk bëri përjashtim as edhe kjo teqe, nga më të njohurat në Ballkan. Ajo u shëndrua në një magazin nga vitin 1967 deri në vitin 1990. Ishte nga të parat që ju rikthyen besimtarët pas viteve 1990, por çdo ditë, sidomos për ditë të premte, dera është e hapur për kalimtarët dhe besimtarë dhe kujdo që kërkon qetësinë dhe pastrimin e shpirtit, shërimin në nënveprimin e fuqisë qiellore. Në aspektin mistik, teqja e Melanit mbart histori që në periudhën para Bizantine. Teqja e Melanit është e lidhur edhe me faktin se këtu kanë shërbyer disa nga gjyshrit më të nderuar bektashian të zonës së jugut, si Haxhi Ali Haqi, Baba Shamili, Baba Selimi e të tjerë. Ajo çka e bën të këndshme është pozita strategjike ku ndodhet edhe fakti që banorët bektashian të zonës e adhurojnë atë dhe kjo sigurisht që ka një arsye. Madje kanë qenë këta të fundit që me iniciativat e tyre personale dhe të ardhurat private kanë bërë të mundur rikonstruksionin dhe shëndrimin nga një magazin apo repart ushtarak e cila ishte kthyer para viteve 90 në një objekt kulti të vizitueshëm. Po ku qëndron veçantia e Melanit? Ky vend, sipas arkeologut Demosten Budina, mendohet se mund të jetë kërthiza e botës, dhe këtu mund të nxjerrim në pa një qytetërim të lashtë i cili mund të bëhet burim kryesor i zhvillimit të turizmit, vendas dhe të huaj. Me një natyrë kaq të qetë, të pastër e me një peizazh të kulluar, Melani mistik pret i heshtur të zbulojmë më shumë, si dhe mirëpret më shumë vizitorë, të cilët do të mësojnë disi historinë e tij shekullore. Melani me rënojat antike, me selvit shekullore, me teqen bektashiane, me kurorën shkëmbore për fund malit të Buretos, është një muze historie ku në çdo gur të kësaj teqe është gdhëndur historia jon që pulson e heshtur në këtë galeri të Zotit, të artit, të historisë dhe të natyrës. Pak nga pak dhe po hynim brenda saj teqeje 300 vjeçare. Dhe dervish Xhejdi po na tregonte ambientet e brendshme.
Aty mistikja gërshetoj me historin, dhe ndërko ne kishim hyrë në një bot tjetër, ku ishim përfshirë emocionalisht dhe shpirtrisht. Ndodheshim te kafe o gjaku, kështu e quanin atë dhomë. Përshtypje këto harqet njëra mbas tjetër, është sikur futesh në botën mistike, apo jo? Dhe doma ku vemi është doma e faljes, ato ku bëhet gjithë rituali e faljes e përktashit. Sa harqe janë gjithsej? Harqet, në këtë janë llogaritur tre harqe. Tre harqe. Ndërsa se simbole pastaj ke brenda që janë 12 ritare. Të nderuar miq, po futemi pra në botën mistike të bektashizmit, edhe jemi pikërisht në teqen e Melanit, janë disa harqe dhe ndërkohë çdo harq simbolizon një sekret më vete. Hajde një basnesh. Dhe vjen akoma më i vogël. Kjo arsyeja që dyert janë të vogla është që kur të futesh në shpinë e Zotit, ti ulesh të përkulesh. Jo të futesh me kokën përpjet. Po, shumë e bukur kjo. Wow. Ky është Mejdani, dhoma e faljes. Shumë. Hajde një basmeje. Ndërtesa kryesore ka një sallë rrethore lutjesh me dhoma dhe galeri anësore. Fasada e ndërtesës ka një galeri të bukur, të sipërme dhe në tërësi është ndërtuar në stilin tipik e period me bloqe tipike të prera sakt të zonës. Kafe o gjak, na priti baba Myrtezaj, dhe me të bëm një bisedë të shtruar në këtë ditë dimri. Baba Myrtezaj, çfarë do të thotë për ju, teqja e Melanit edhe vetë Melani? Vetë na emri, teqja e Melanit ka përdore dhe më ose përkthejet mjaltë. Për mua do të thotë gjithka, shtëpi, anë shpirtërore dhe afrimi ndaj Zotit të Madhë. Historiku i teqes Melan është themeluar në 1630 nga baba Sani, i ardhur nga Dimateka e Turqisë. Është themelues i pari i teqes. Ju vet personalisht kur jeni bashkuar pra kësaj teqe dhe kur u vendos që ju do t'ia kushtoni jetën tuaj Zotit dhe do bëni këtë sakrificë kaq të madhe, sepse të jesh pra të bësh një jetë të tillë në një teqe, siç është teqja e Melanit, është një sakrificë, sepse largohesh nga disa pjesë të jetës që mund të bësh nëse je një vazhdon një jetë normale. Po, unë në këtë teqe kam ardhur në 2000. Ka qenë 15 vjeç. Dhe duke drejtuar me dervish Skënderi, ka qenë dervish. Baba Skënderi që sot ka qenë dervish. Dhe duke drejtuar me dervishin, me hyrin në qef dhe i jap fjalën dervishit që do kam qef të bëhem edhe unë dervish. Dhe dervishi më thot, prit se do ta shikoj. Duke përçuar këto kushtet, atëherë pasaj në moshën 17 vjeçë u bëra muhip. Dëndja dhe 2 vjet pasaj u bëra me gradën dervish nga Deder Reshati dhe Reber kam dervish Skënderi. Baba Skënderin që sot. Sa vështirë ka qenë gjithë kjo rrugë, nga momenti që ti e nise pra këtë rrugë tim jetësor edhe deri sot? Vështirësi nuk se kam pasur në një vështirësi, më vështirësin e kam pasur me vetë vetën. Po njëri kur ka një dëshirë, ka një zelë të madhë që do të arri diçka ose do të shikoj diçka mistike, se nuk kështë se Zotë i shikojt me sy, po të ka i që të ulejës, ati e hedhë dashurin dhe vështirësi aty nuk të duket. Tarikati Bektashi është një tarikat i cili mbi gjithë të tjerat ka atë misticizmin, të themi.
Ju e keni ndjerë këtë? Kjo ka qenë ajo që ju ka tërhequr në këtë rrugë? Po, pa tjetër që kemë ndjerë, do më thonë, në gjithë islamet, gjithë rrugët të qojnë drejtë Zotit. Po, tërkati për këta shi është merë me anë shpirtërore. Edhe është një gjithë gjithë që mos, si mos të ndjesh, ku ke një gotë me shërbet. E shikon a jashtë, po posë fu dhe brëndat e shërbetit, ja di shi e, që ta provosh që është jëmbër. Edhe ne kemi hyrë në këtë shërbet e kemi provuar. Po duke lutu Zotit mas, e duke dhe në sakrificën si pas reguj, që do Zotit, po shdojmë të mundohemi. Por, në momentin që unë hyra në teqe me Milanit, a ishën bërë për shtypi, ishën morë të një qyteti antik. Ndo shta këtu ndërthuret energjia e aty qytetit, qytetrimit, le të themi të dikurshëm, me këtë vënd të shenjë, le të ashtu e Milanin, tashmë, që ju ka bërë që ju të qëndroni dhe le të themi të ngujoni në këtë vend për t'i lutur krijuesit. Tani këtu janë dy qytetrime, një lish, një bizantin. Pastaj është energjia e tokës. Pastaj është Zoti i Madh, ai që i treq të dashurit në rrugën e vet, ose u jep ata ashkun për në rrugën e vet. Edhe këtë s'ke si mund ta shikosh vetëm nëse e ndjen. Edhe kur e ndjen, vazhdon në rrugën e tij. Për të gjithë ata që na ndjekin, çfarë do të thotë pir? Pir do të thotë ulëheq shpirtëror, ulëheq një tarikati. Edhe të gjithë Haxhi Bektashi, se ne ne quemi tarikat Bektashi. Tarikat do të thotë larg mbostës materiale dhe të hyjë në botën mistike me anë të pastrosh anën shpirtërore. Dhe ky është piri ulëheqës, që të tregon rrugën e vërtetë se si mund të shkosh tek Zoti. Dhe dervishët e vet, për të identifikuar që të ecin në rrugën e Haxhi Bektashit, e vuren emrin Bektashi. Po ne jemi degë e Islamit, jemi peli i Sunetit, bazën kemi Kur'anin dhe familjen e profetit alayhi salam. Ky është baza. Cilat janë ato pra mënyrat se si një besimtar mund të vi edhe të bëj të gjitha ritualet që janë të lejushme brenda tarikatit Bektashi? Nëse një besimtar nuk di, babai i teqes është një mësues për të mësuar njerëzit se si mund të veprojnë. Në momentin që do vi, do pyesi, nuk di. Atëherë babai ka të drejtë, ti thotë që do shkosh në tyrbe, do këndosh versetet të Kuranit për hir të Madhit Zot dhe për të shenjtorit që ka rënë. Dhe aty pasaj ai drejton të Madhit Zot lutjet dhe Zoti ja kthen ato që don. Këtu keni vinë dhe vizitor të tjerë, apo jo? Vinë edhe besimtar, vinë edhe antar ose le të themi muip. Po. Zakonisht kur bëhen falë, domethënë kur falet një bektashi, si keni? Bektashin falen ditë për ditë siç falen gjithë muslimanët. Nëse dikush është afër është i përditshëm, dikush është pak më larg vjen një ditë më vonë. Po s'është e thënë se do falet vetëm në teqe, mund falet edhe në shpinë vet. Ama kur vjen teqe do falen teqe siç falen të gjithë muslimanët, nuk është se kanë një falje të veçantë. Vetëm falja në Bektashi për antarët që quhen muhib është sekrete. Domthonjë që nuk shihet, vetëm për antarët e brendshëm kanë të drejtë të marrin pjesë në falje. Kurse kur janë në orët e namazit gjatë ditës, mund të falim të gjithë bashkë çështë hymet. Unë e pash, domethënë dhe ndjeva një paqe në gjithë të vend, edhe jo pa qëllim, i është vënë emri mjalt. Sepse edhe ne u ngjitëm këtu jo vetëm unë, por gjithë stafi, por ajo që dua të them është se, domethënë, ka shumë gjëra mistike që vërtiten dhe atë energjinë ndjen edhe në ajër, por e rëndësishme është që këtu të gjitha gjërat janë autentike, pavarësisht se çfarë ka ndodhur më gjatë sistemit monist, por kjo teqje është mbajtur me mishë me shpirt nga ata njerëz që në atë kohë ndoshta nuk e kanë treguar hapur, por është mbajtur deri disi, le të themi. Vërtet të gjithë zona e kanë ruajtur në fshehtësi. E kanë mbajtur atë besimin, kush shumë, kush pak, pa ka mbajtur. Po, fati i madh është deshi i Zotit që nuk u prish. Që edhe ne sot ta shikojmë atë mbrekulli që kanë rindëtuar me mishin, me shpirtin baballarët edhe ashikanët që kanë qenë në këtë tegje. Dhe ju keni një thënie shumë të bukur që po të shkosh edhe tek bashkësia islamike në Tiranë, e gjen pa dhe nuk kafe. Edhe flamurin që keni këtu, sigurisht është një, le të themi, një nga fetë madh detare në Shqipëri, një nga besimet madh detare në Shqipëri. Kjo është një hadith i profetit alayhis salam që thotë pa dhe nuk ka fe. A dheu quhet mama. Nëse ti s'ke atë dhe, nuk mund të ti falësh dot edhe Zotit. Por nuk je i lirë në ato gjitha anët. Kur ti ke atë dheun,
mund t'i falesh Zotit, mund t'i bësh të gjithë rregullat që do. Kur ka ardhur Italia, më fal greku, në teqet e Zalli, dhe baba Selimi kishte vajtur te motra vet në Gjirokastër. Dhe xhamati që ishte shkoi për të falur në xhami. Dhe xhamin e kishte zënë ushtarët grekët. Këta kur u afruan në xhamis, ushtarët e gjuajnë me gur. Dhe këta thonë, ai shkojmë te baba Selimi. Edhe vend te baba Selimi, urdhoni, thotë baba Selimi, miserët. E valla baba, i thotë, vam të falim në xhami, thotë, por na i kishte zënë greku. Atëherë baba Selimi i thotë, profeti Muhammed a.s. ka thënë, pa dhe nuk ka fe. Kur ne kemi adheun të pushtuar, si mund t'i falemi Zotit? Kjo është dashuria e madhe që kemi për adheun. Adheu quhet mëma, dhe mëma është e shenjtë. Me bukur kjo. Ka ndonjë mesazh që ti dëshiron, pra këtu nga teqja e Milanit, nga vendi i Mjaltit, le të themi, dëshiron ti përcjellësh publikut shqiptar, të rinjve shqiptar, shtetit shqiptar? Sa për të rinj, të kthejnë sytë nga drejtë Zotit, të lutet të Madhi Zot, se ai që lutet të Madhi Zot, i kthejnë, se vapin ja kthejnë mbrapsh i Madhi Zot. Sa për shtetin, që të themi, keq kemi vetëm rrugun që mi ti kur erdhe, mi zi erdhe. Dhe kjo... Në deshën të orë, të kthesha, të rëtullohesha. Kjo është ana e shtetit. Pasaj Zotit u dhëndë shëndet të gjithë shqiptarve, armoni e dashuri. Se harmonia dhe dashuria nuk mblihet dot me lek. Po varet nga njeriu, që të marrësh esencën e njeriu do të ecësh në rrugën e Zotit. Që të kuptojmë vetveten se kush jemi. E se çfarë misioni kemi të gjithë, jo vetëm kleriku, po të gjithë në vetvete. Çdo njeriu ka dikush një mision në vet. Qoftë në familje, qoftë në punë, qoftë në të gjitha anët. Ju falenderoj shumë për mikrofonin. E valla. Ishte kënaqësi që faleminderit. Ai thash, ishte era e parë, por nuk do jetë e fundit. E valla Miraç. Ndërkohë të nderuar të shikues, ne erdhëm këtu në këtë vend të shenjtë, siç e thash në fillim, gjetëm një qytetërim antik, gjetëm një vend pra një teqe, një tyrbe, e cila shpërndante pra energji pozitive, një qetësi shpirtërore, por prania e shtetit, ky vend është quajtur pra monument kulture, por praninë e shtetit dhe qeverisë shqiptare, sidomos Ministrisë Kulturës, nuk e gjetëm në asnjë vend. Melani mund të ketë qenë një qendër e fortifikuar në mesjet, përderisa një kishë e vogël me një navë ekziston në gumushat në pjesën jugore të murit të fortifikimit. Madje edhe qiparisat i japin pamjen madhështore të skalitur të qesë Melani. Teqeja i përket besimit Bektashi dhe sigurisht është një vënd ku shpirti gjem paqe. Të nderuar miq, sa herë që flasim apo shkojmë në vende të shenjta, siç thot populli, fillojmë dhe futemi pak nga pak në një botë ku secili nga ne dëshiron të gjejë paqen me veten. Këtë munduam të bëjmë edhe ne sonte, duke ju treguar historinë e Melanit dhe Nepravishtës, dhe duke hapur imagjinatën në bazë të zbulimeve arkeologjike se si mundet të kishte qenë ky vend dikur. Dhe në këtë mënyrë, duke projektuar tek ju të kaluarën për të ndërtuar të ardhmen. Imaginoni nëse ky vend është kërthiza e botës, siç ka thënë Demosten Budina. Po kush është kërthiza e botës dhe çfarë është ajo? Për këtë ndoshta do duhet flasim në një emision tjetër. Bashkë do të ndahemi këtu. Mos harroni të na shkruani dhe të na telefononi në kontaktet tona për të bërë pjesë emisioni dhe për të na sugjeruar tema të tjera për të zhvilluar në emisionin ton. Takohemi javës që vjen me një histori tjetër të patreguar shqiptare. Deri atëherë, natën e mirë dhe mirë bashkë.
Thank you.